pak edhe për situatën me COVID-19 në Londër. Si është gjendja aktualisht atje? Apo mundesh me më tregu pak sa? Po, nuk është mirë, edhe pse karantina është lehtësuar disi, por faktikisht numri i rasteve është duke rritur, dhe është, ende nuk janë të hapur dyqanet, për shambull, shkollet në shumë pak, vetëm për disë fëmi, edhe nuk jam e sigur që kemi në dorë tash, si duket do të rritet edhe ma shumë. Pra, kemi, me duket që jemi prekur ma shumë ti në botë, sa i përket, ose të pak të në Evropë, sa i përket numër në popullatë. Pra, shpresoj që Kosovë do të me leju me hynë brenda edhe përse vijen nga një vend me atë shumë rastet, se nuk është mirë me qenë me usu kështu.